qëvrau shkencëtarin DSL? Agentura Gjermane, kompanitë naftës, apo e mbyti dëshpërimi dhe bëri vetë vrasje? Rudolf DSL u zhduk më 29 shtator 1913 nga ania Dresden, 10 dit pas tragedis në detin e veriu, pra në Norvegjis, e kujpazhi anijes belge të peshkimit, gjeti trupin e njeriu të mbytur, e mori në bord, por ishte dekompozuar. Si pas traditës detare, trupi u kthye në det. Vetëm ato sende kishin rrobat e kufomës kishin mbetur në bord. Një protokoll, letër njoftimi, një thik xhepi dhe kutia e syzeve. Në tetor të 1913-s, këto gjëra ju treguan Jugenit, djalit të Shpiksit. Ai deklaroi se ato i përkisnin babait të tij. Dhe fjalë për fjalë një javë më vonë, Martha, gruaja e Jugenit, hapi paketën që DSL i dha para se të lundronte në Angli. Ai tha se paketa do duhet hapet brenda njave, por Martha hezitoi. Dhe hapi atë vetëm në fund tetorit, do me thënë 3 javë më vonë. Paketa doli se ishte 200.000 marka Gjermane. Pse Shpiksi i dha këto para gruas së djalit ti? Do shta i ndjente se jeta ishte në rrezik, apo planifikon të vetë vrasje, ose vendosi të zhdukej, që të mos shihej e dëgjohej më. Një largimi veshur nga misteret, mos valë rëmbyen, po kush mund të bënte një veprim tillë? Në vitin 1915, një gazetar amerikan publikoi te New York Times i lajmin interesant. Rudolf DSL u hodh në det nga Gjermanët. Ata donin të mbanin sekret projektin e motorit me naftë në mënyrë që ta përdornin atë në nëndetset e tyre. Dhe inxhinieri po merrte zhvillime krejtësisht të reja në Angli, për cilat askush nuk dinte. Komanda Gjermane nuk mund ta lejonte këtë, kështu që Shpiksi u likuidua. Në përfundim të luftës dytë botërore, një oficer gjerman u kap nga britanikët. Gjatë marrjes në pyetje, ai deklaroi se me udhëzimet të inteligjencës gjermane, ai personalisht e eliminoi DSL-in duke hedhur det. Ti e ke vërtet një deklaratë e tillë? Në të vërtetë, një motor diesel është një motor me djegje të brendshme dhe autori i tij ishte Rudolfi. Ania me avull Dresden u nis nga skela dhe u drejtua për në Angli. Shpiksi u ngjit në kuvert në sipërme. Filloi një bisedë me dy burra me pamje të respektueshme. Sapo ishin në kuvert të treshkuan në restoran, atje burrat ulën në një tavolinë të veçantë dhe darkuan. Në orën 10 të mbrëmjes, Rudolf DSL u dha lam të mirë të njohurve të tij të rinj dhe shkoi në kabinën e tij. Gjatë rrugës takoi një kujdestar dhe kërkoi ta zgjojnë në orën 6:15 minuta. Në orën e caktuar një administrator trokiti në kabinën e pasagjerit, por nuk mori përgjigje. Hapi derën me çelësat që mbante dhe zgjeti asnjëri brenda. U njoftua humbja e inxhinierit gjerman. Të gjithë udhëtarët dhe ekipazhi u intervistuan dhe të gjithë ngrini supet. Çfarë kishte ndodhur? Ishte ngjitur në kuvert dhe ishte rrëzuar? Mos vallë kishte kryer vetvrasje? Po pse? DSL është projektues i famshëm gjerman i cili përjetësoi emrin e tij me një dizajn krejtësisht original të një njësie të energjisë që ai shpiku. Ai shpiku ndërkohë edhe mikromotor për makina qepse dhe njësi gjigande të energjisë që përdornin energjin diellore. Por ëndra DSL-it rishte të krijonte një motor të tillë që do të tejkalonte shembujt më të mirë të motorëve me avull për sa i përket efikasitetit dhe dendësisë energjisë. Ideja ime është aq shumë përpara në këtë pjesë të re dhe më të rëndësishme të teknologjisë në globin tokësor, po shkoj përpara mendjeve më të mira të njerëzimit në të dy anët e oqeanit. Ky është deklarimi i Shpiksit madh. Në vitin 1912, një konferencë shkencore dhe praktike u zhvillua në Amerikë, ku Rudolf DSL luftua të jepte një raport. Në veçanti, DSL zhvilloi mendimin e mposhtëm. Një shpikje kur nuk ka qenë vetëm një produkt i imagjinatës krijuese, është rezultati një betaje midis mendimit abstrakt dhe botës materiale. Spionazhi industrial u zhvillua gjithashtu në fillim të shekullit 20. Sipas mendimit të kundërshtarëve, Rudolf DSL, duke parashikuar luftat të reja për shpikjen e tij dhe çështjet e tronditura ekonomike, vendosi të bënte vetvrasje duke u hedhur nga ana e lartë të tragetit, i cili transportonte pasagerë. Motorët me naftë dolën të jenë shumë eficient në flotën detare, veçanërisht në ushtri, madje edhe më shumë veçanërisht në flotën e nëndetseve. Disa breza shkencëtarësh kanë luftuar për të përmirësuar efikasitetin e motorëve të makinës, por paraqitja e një ideje dhe vërtetimi teorikisht nuk do të thotë të shpikësh diçka të re.
Janë atë njerëz që kanë arritur të konfirmojnë praktikisht atë për cilën qindra të tjerë kanë luftuar dhe me krenari mund të mbajnë titullin shpikës. Një praktikues i tillë ishte Rudolf Diesel, i cili solli në botë motorin me djegje të brendshme që ndizet nga kompresioni ajrit. Në ndihmën e llogaritjeve teorike nga shoqëria e bimëve inxhinierike të Habsburgut, u siguruan biokarburantet dhe premisat për eksperimente, por ai u zhduk në rrethanat paqarta. Nuk dihet nëse kjo ishte një vetvrasje për shkak të mosnjohjes nga Gjermania, apo një aksident tragjik, le të themi. Ky njeri shkroi një nga faqet më të ndritshme, jo vetëm në historinë e industrisë automobilave, por edhe të gjithë përparimit teknik të shekullit 20. Në vitin 1910, Diesel u prit me entuziazëm nga Rusia, pak më vonë nga Amerika. Ky motor mori njohje popullore dhe kur u prezantua në ekspozitën e 1898-s me motorët me avull në meny, ishte vështirë të blie licencë për shkak të kërkesave të mëdha. Përjedhoi Diesel u pasurua. Manjatët e naftës dhe prodhuesit e kynjurit asnjëherë si ndalën sulmet ndaj ti. Zbulimi ishte shumë i pakëndshëm për të gjitha kompanitë e naftës. Një motor me karburant bimor, zbulimi i tij do të zvendësonte motorat me naftë në fushat industriale dhe duke rrezikuar kështu prodhimin dhe nxjerrjen e hidrokarbureve në mbar botën, kompanitë e mëdha të naftës nuk mund të rrinin duar kryq. Alfred Nobel, një industrialist i madh i naftës, bleu nga Diesel të drejtat për të prodhuar dhe shitur motorët e tij në Rusi. Dhe tani, vdekja e Dieselit mbetet një nga misteret e shekullit 20. Por nuk është sekret për askënd që ky njeri dha një kontribut të madh në zhvillimin e përparimit shkencor dhe teknologjik të mbar njerëzimit. Ai konsiderohet babai i teknologjisë që ndau botën e industrisë automobilave në para dhe pas tij. Ai shikon planet e tij premtuese të kënaqësisë holl dhe njohjes në të gjithë botën. Shkon në Paris dhe merr çmimin e madh të ekspozitës botërore si një inxhinier i shquar. Kthehet disa muaj më vonë në botën e parave të mëdha në kontrata, duke i afruar departamentit ushtarak në Gjermani një motor rranie me shumë cilindra për një luftanie në ndërtim. Atëherë gjithçka ishte ashtu siç ishte: ftesa dhe kontrata, patenta dhe aplikime, kontrata me miliona në Gjermani, në Francë, në Angli, në Itali dhe SBA. Po kush ishte Rudolf Diesel? Lindi në Paris në vitin 1858, nga prindër emigrant gjerman, në moshën 12 vjeçare u vendos në Londër bashkë me familjen e tij. U diplomua shkëlqyeshëm në shkollën mbretërore Zemski, më vonë u akordua një bursë dhe vazhdoi studimet në Universitetin Teknik të Munihut. Rudolf Diesel projektoi një motor të ri ngrohjeje dhe patentoi shpikjen e tij në fillim të vitit 1893. Ishte një sukses i madh dhe motori Diesel filloi të përdorej në disa vende. Sidoqoftë, Gjermania hezitoi në këtë çështje. Në vitin 1900 një filial u hap në Londër. Në vitin 1903 u lishuan tre gani e parë me motor nafte. Në vitin 1908 u shfaqën motor kompakt. Ata filluan të paisnin kamionet dhe lokomotivat e krudhore. Në shtator 1913 shpikësi u ftuan në Angli. Klubi mbretëror anglisë i automjeteve e kishte ftuar inxhinierin të pranoi një antarësim deri, një destinacion në cilën ai smundi të mbrinte. Ndoshta shkencëtari kishte shpikur shumë, ndoshta të shpikje ishi shumë herët në kohë. Faleminderit.